Për ku me di? Estoni. Qa ko kështë qu pesh me këtë Eurovision, ty be shko zoni, ty aty. Urdhna. Po gjë, po thom me kontratën e punës, ku e ki? Që që aty e ki, është që më të ka fështjellë. Jo, Allah, s'pe gjip. Nëse, çka po nan ti? Hortikultura. Një me a? Po. Po, që më kallëzue. A mund është më ma heksit bërlogun ka delsh me gjujt dikun jashtë në një vend të mirë, ta ma bërlogut? Për që qikën po thu? Po, vëllai, për që ta. Po, vëlla, veç jam ma jep, se e marrë ja qoj djalit. Që djalit? Ma se bëhet gabim, ma se bëhet gabim, ma se si vyn kjo as djalit as kërkuj heq. Ma se, ma mirë që ja dësë gjok, bile ka mish në ta. E këtë më që që gërdhihet. Me deftesën, dhe më thonë që shpeshone pi djalit e paske, Po. ha? Një be këtë në rregull, ma që me di, po. Me tina unë nuk di ku e kanë ambasadën. Po, unë e po të thëmë ty, thuj djalit, le ta qënë një ftesë për Zvicër. Tani, kur të merr vizën e Zvicrës, ndash shkon në Estoni, ndash Lituani, ndash Latvi, ndash ku dush. Po thua, Po ti be, se unë dej vonë s'kum dit as a Çekia, Çekoslovakia janë dyja një, besëm. Kështu që ma mirë për Zvicër e kiti.